Presidentja Kosovës Vjosa Osmani shprehet optimiste për te kalimin e mosmarrveshjeve aktuale me partnerët perëndimor. Ajo thekson nevojën për dialog dhe bashkëpunim konstruktiv. Osmani është shpresë plot se mosmarrveshjet aktuale të Kosovës me BE-n dhe SBA-n do të kalohen. Në një takim me korrespondent politik gjatë qëndrimit të saj në Berlin, Osmani tha se është koha të ulemi për të gjetur zgjidhje të qëndrueshme. Nuk mendoj se mosmarrveshjet mund të anashkalohen duke sulmuar njëri tjetrin në media, por nëse ulemi dhe flasim, Osmani vijoi se tani kanë mbetur të sqarojnë disa detaje në lidhje me organizimin e zgjedhjeve në veri dhe tërheqjen e forcave policore nga komunat në fjalë, dy kërkesa këto aktuale të vendeve të Quintit ndaj Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se heshtja e perëndimit demokratik përballë agresionit në Beograd zyrtar është e palëvërdishme. Kurti shtoi se Beogradi inkurajohet dhe merr për dobësi heshtjen e shumicës së faktorit ndërkombëtar. Heshtja e shumicës së faktorit ndërkombëtar është e paarsyeshme dhe e dëmshme. Nuk i kontribuon as deskalimit e as normalizimit, meqense çfarëdo lloj hezitimi për të quajtur gjërat dhe zhvillimet me emrat e tyre të vërtet nga regjimi autokratik në Beograd do të merret si frikë ose do të merret si dobësi, deklaroi Albin Kurti. Kjo sjellje sipas Kurtit është e padrejtë. Kryeministri Albin Kurti ka reaguar dhe njëherë pas sulmeve të grupeve të dhunshme në veri ndaj gazetarëve në Kosovë. Kurti ka thonë se grupet ekstremiste të kontrolluara nga Beogradi nuk e durojnë as policinë dhe as gazetarët. Policia e Kosovës i shërben drejtësisë dhe ligjit, gazetaria e Kosovës i shërben demokracisë dhe transparencës. Sot në komunën e Leposaviqit nga bandat kriminale janë sulmuar gazetarët që ishin të pranishëm gjatë përpjekjeve të disa individëve për të shkaktuar trazira dhe dhunë, thuhet në reagimin e Kurtit. Kameramani Bart Bektesh dhe gazetarja Dorentina Thaçi kanë pësuar lëndime në kokë dhe trup. Kameraman të tjerë Albin Ramani dhe Ardian Shala kanë pasur lëndime në trup. Në këmbë janë lënduar gazetaret Laureta Keroli dhe Qëndresa Sinani, kurse në krah ka marrë lëndime gazetari Pleurat Saliu, ka shkruar më tutje Kurti. Nëse në Serbi nuk do të bëhen referendume për antarësimin në BE, njëti do të dështoj, por sipas kryeministrit Kurti, popullata në Serbi nuk i beson Bashkimit Evropian. Ai përmendi kryeministrin serb të vrarë, Zoran Gjinjic, në kohën në të cilën mbështetja e serbëve për Bashkimin Evropian ka qenë 75%, ndërsa tani sipas Kurtit, kjo mbështetje ka rënë në 35%. Beogradi dëshiron fondet e BE-s pa vlerat e BE-s, dëshiron para nga Brukseli pa reforma në Serbi, pra dëshiron mbështetje financiare dhe ekonomike pa antarësim që sjell dhe obligime në përgjithësi, tha Kurti. Matej Kurti shtoi se ekzistojnë iluzionet tek ata që besojnë se duke u sillur mirë me autokratët, ata do të bëhen më të mirë. Përkundrazi, sipas tij, çfarë do lloj bujarie, autokratët e kish kuptojnë, kish interpretojnë dhe kish përdorin. Dy shok bomba ka shpërthyer brem në veri të Mitrovicës, njëra është gjuajtur afër stacionit policor, ndërsa tjetra afër shkollës teknike. Kështu ka informuar zëvendës drejtori racional i policisë në Mitrovicë Veton Elshani, i cili ka treguar se situata aktualisht është stabile. Situata në tri komunat në veri të vendit, Zveçan, Leposaviç dhe Zubin Potok, është tensionuar te premti 26 majit, kur kryetarët e betuar janë detyruar të hyjnë në zyrat e tyre të punës në asistencën e policisë së Kosovës. Të hënën 29 maj protestuesit me maska e ata pa maska kanë ushtruar dhundaj pjesëtarëve të KFOR-it, policisë së Kosovës dhe gazetarëve. Ata kanë hedhur gjësende të ndryshme në drejtim të paqiruajtësve, derisa kanë dëmtuar e kanë djegur vetura të mediave. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka me anë të një deklarate për shtyp reagoi lidhur me miratimin e projekt ligjit për legalizimin e kanabisit mjekësor. Gjatë fjalës së tij, Noka tha se Rama ka zgjedhur këtë mënyrë që të paguajë bandat për zgjedhjet e vjedhura. Nuk është gjë tjetër përveç se përmbushja e premtimit të Edi Ramës për padrinën e tij George Soros. Legalizimi i kanabisit është një eksperiment i provuar, i dështuar dhe në vendet e tjera. Dhe duke ditur sigurisht kapacitetet tona, duke ditur kriminalizimin dhe korrupsionin në zinxhirin e shtetit, Edi Rama sot me këtë vendim në Shqipëri inauguron Republikën e Kanabisit. Nuk ka deklaruar se legalizimi i kanabisit është një eksperiment i dështuar dhe në vendet e tjera. Gjithashtu u bëri thirrje deputetëve të Partisë Socialiste që të mendojnë nëse duan të jenë politikanë apo kanabist. Me krimin dhe bandat e drogës, legalizimi i kanabisit është taksa që Rama u paguan bandave për zgjedhjet e vjedhura dhe të blera. Ky është hapi i radhës në çimentimin e lidhjes së shtetit me krimin, shtetëzimin e aseteve kriminale dhe kriminalizimin e politikave shtetërore. Operacioni zhvilluar në vazhdim e dy mega operacioneve knockdown të finalizuar një vit më parë,
Për goditjen e veprimtarive kriminale në fushën e prodhimit dhe shitjes së narkotikëve, armbajtjes së paleve dhe kultivimit të bimëve narkotike. Në kuadër të tillë proceduan penalisht 43 shtetas, nga të cilët 10 të ndaluar, 6 të arrestuar në flagrancë, 3 të shpallur në kërkim dhe 24 të tjerë po jetojnë në gjendje të lirë. Gjatë operacionit u sekuestruan në total 9 kg lëndë dyshuar narkotike kanabis, një armë zjarri, municion luftarak, fidan kanabis, lampa LED, 9 datumjete, 6 peshore elektrike, 28 celular dhe shumë parash dhe eurosh të përfituara nga veprimtaria kriminale. Specialistët për hetimin e trafiqeve të palishme dhe narkotikeve të Korçës, në bashkëpunim me prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Korçë, pas një hetimi proaktiv të thelluar 6 mujor për goditjen e veprimtarive kriminale në fushën e prodhimit dhe shitjes së narkotikeve, armbajtjes palev dhe kultivimit të bimeve narkotike organizuan dhe finalizuan me sukses operacionin policor të koduar Knockdown 3. Publikimi i videos duke kryer marrëdhënie seksuale me një vajzë në zyrën e tij mund t'ia fund karrierës politike të Safet Gjicit, por kryebashkiaku i sapo shkarkuar i Kuksit ka krijuar një perandori financiare familjare. Dy kompani të themeluara nga Safet Gjici, Erogjici Security dhe Kevin Construction, që sot menaxhohet nga vllai i tij Ladrim Gjici, vetëm gjatë 7 viteve të fundit ka fituar të vetme dhe në bashkëpunim tendera publike me vlerën mbi 110 milion euro. Në mars të vitit 2001, Safet Gjici themelon kompaninë e sigurisë dhe ruajtjes fizike, Erogjici Security. Në 23 prill të vitit 2014 i dhuron aksionet vëllait të tij Lavdrim Gjicit. Nga viti 2015, kompania Erogjici Security, me administrator dhe aksioner të vetëm vllain e Safet Gjicit, rezulton se ka fituar 48 tendera nga organet e pushtetit vendor dhe qendror me vlerë 62 milion euro. Në dhjetor të vitit 2006, Safet Gjici themelon dhe kompaninë tjetër të ndërtimit. Në 19 prill të vitit 2014, Safet Gjici ia dhuron aksionet vëllait të tij Lavdrim Gjicit. Gjatë 7 viteve të fundit, kompania e ndërtimit ka marrë 20 tendera publik me vlerë mbi 50 milion euro. Safet Gjici ka pasur 87.5% aksioneve dhe në klubin e futbollit të Kuksit, duke qenë dhe presidenti i klubit. Në prill të vitit 2014, Gjici ia kalon aksionet të klubit sërish vëllait të tij, Lavdrim Gjicit, ndërka i shkras një vile me 3 kata në Tiranë, 9 pasuri të paluajtshme, apartamente dhe një sin ndërtimore, një lokal pranë parlamentit. Kevin Barr është në pronësi të bashkëshortes së Gjicit, Manjola Gjici. Të nxitur nga rritja e çmimit të grurit në tregjet e huaja nga subvencionet direkte, fermerët shtuan sipërfaqe të mbjella me grur deri në 40%, por nga rënia e lartë e çmimit të shitjes, ata parashikojnë humbje deri në 46% të sasisë së fondeve të investuara për mbjelljen e 1 hektarve grur. Në vend mungon gjithashtu tregu i shitjes për prodhuesit e vegjël. Në fshatin Bojan të Korçës, fermerët kanë nisur të shesin në koston prodhimin e vjetshëm. Kompanitë blerjes nuk e blen grurin vendas, pasi nuk garantohet sasi dhe cilësi. Ministria e Bujqësisë parashikon si zgjedhjen e blerjeve të grurit për rezervat e shtetit, por edhe nxitjen për blerjen e grurit nga fabrikat e blojës. Çmimi i shitjes të vit është ulur shumë. Gruri po shitet me 27 lek për kilogram, me një rendiment prodhimi prej 70 kg për dy nim. Dhe 27 lek për kilogram si çmimi shitjes, në total të ardhur do të jenë 1.890.000 lek. Ndërkaq rritja e sipërfaqeve të mbjella me grur të nxitura nga çmimi i lartë, vjet i shitjes së grurit, subvencione direkte dhe mbështetja nga skema e naftës rrezikohet të kthehen në bumerang për fermerët të shumë në fshatrat e Lushnjës dhe Korçës. Kryetari i Partisë së Serbëve të Kosovës, Aleksandar Jablanović, ka reaguar pas sulme fizike ndaj gazetarëve sot në Leposavić. Jablanović përmes një postimi ka thënë se sulme ndaj gazetarëve janë vepër vandalësh dhe individësh të tërbuar. Sulme ndaj gazetarëve që e bëjnë punën e tyre në mënyrë profesionale janë vepër vandalësh dhe individësh të tërbuar. Si të tillë meritojnë dënim të plot. Këto sulme nuk janë pasqyrë disponimit të serbëve ndaj gazetarëve dhe nuk kanë të bëjnë me mbrojtjen e drejtave të serbëve, ka thënë Jablanović. Presidentja e vendit Vjosa Osmani ka dënuar sulmin e sotëm ndaj medjave në Leposavić. Osmani përmes një postimi në Twitter ka thënë se gazetarët në veri të Kosovës u sulmuan sërish brutalisht nga bandat kriminale. Gazetarët në veri të vendit u sulmuan sërish brutalisht nga bandat kriminale. Ata që kryen këto sulme duhet të përballen me drejtësinë. Përpjekjet e tyre për të destabilizuar Kosovën do të dështojnë. Këto akte të tmerrshme të dhunës së vazhdueshëm duhet të dënohen nga të gjithë. Sundimi i ligjit do të mbizotërojë, ka shkruar Osmani. Profesori dhe analisti Eduard Jozef ka folur në lidhje me analizën e bërë nga ai dy ditë më parë, në lidhje me tensionet në veri të Kosovës, duke shpjeguar situatën e vështirë që është krijuar për Kosovën në rang ndërkombëtar dhe mungesën e përkrahjes nga Shqipëria. Ai ka theksuar se Edi Rama dhe Aleksandar Vučić kanë miqësi të ngushtë. Sipas tij, SBA-t kanë qenë të buta me Serbinë në lidhje me këtë situatë, por po shpreson që të ndryshojë.
Shqipëria dhe kryeministri Rama kanë me sa duket një marrëdhënie të ngushtë me presidentin Vučin dhe mbështesin Ballkanin e hapur që unë besoj se nuk është një projekt që do t'i sjellë stabilitet rajonit, por paqëndrueshmëri dhe shikojmë se kjo nuk ndodh vetëm me Kosovën, por dhe me Malin e Zi dhe me Bosnjën e Hercegovinën. Ka shumë kundërshtim ndaj Ballkanit të hapur dhe dyshime të mëdha, jo thjesht prej Albin Kurtit dhe shumicës së shqiptarëve të Kosovës, por edhe prej bosnjakëve, prej kroatëve dhe prej malazëve, të cilët që të gjithë shohin kërcënime nga Beogradi në personin e Aleksandar Vučić. Dhe ironia këtu qëndron në faktin se Shtetet e Bashkuara të Amerikës vijojnë me këtë qëndrim për t'u qasur dhe për t'u përpjekur duke u munduar që ta bindin presidentin Vučić të largohet prej Rusisë, kur vetë qytetarët serb po protestojnë në numra masivisht kundër presidentit Vučić dhe klimës së dhunës që ai ka krijuar, deklaroi Eduard Jozef. Në vazhdën e tensioneve në veri të Kosovës, shumë media të huaja kanë shtuar shkrimet analitike për Kosovën dhe Serbin, dhe së fundmi ishte Vjenezia Der Standard. Situata dita ditës po bëhet më e rrezikshme, shkruan fillimisht e përditshmi austriake, duke i referuar rëmbimit të tre policëve të Kosovës. Mëtej, media austriake hedh lajmin e madh që e gjithë kriza e veriut lidhet me iden për ndarjen e Kosovës, një ide Aleksandar Vučić që tashmë gëzon mbështetje edhe te disa forca perëndimore, duke përfshirë edhe shumë diplomat amerikan. Me këtë, Shtetet e Bashkuara po e lënë në balt me gjasë shtetin më pro-amerikan të botës, si dhe njëri ndër aleatët më të rëndësishëm demokratik të rajonit. Presioni perëndimor kundër Kosovës dhe ledhatimi autokratit Vučić për shumë njerëz është i pakuptueshëm, shkruan Der Standard. Sipas kësaj, media do të ishte gabuar dhe në rast se mendojnë se me këtë metodë mund të ofrojnë më afër Serbin drejt perëndimit, pasi vetëm disa ditë më parë Vučić mori pjesë në manifestimin e ambasadës ruse në Beograd. Përveç politikës së faljes kundër Serbisë, bëhet fjalë dhe për ndryshimin e tërësishëm të politikës amerikane, pikërisht për ndarjen e Kosovës, transmeton media vieneze. Kjo ide sipas saj është tepër e rrezikshme, pasi do të cënohet integriteti territorial dhe i Bosnjës e Hercegovinës, Malit të Zi dhe Maqedonisë Veriore. Së fundi këtë ide e kishte ndaluar ish kancelarja gjermane Angela Merkel, e cila mohonte kufit në baza etnike. Në fund, media austriake tregon se Aleksandar Vučić është në aleancë edhe me kryeministrin gjithnjë dhe më autokratik të Shqipërisë Edi Rama. Elvis Hoxha, antari kryesisë lëvizjes vetëvendosje, ka shkruar një status në të cilin ka komentuar kërkesat e ambasadorëve të vendeve aleate të Kosovës drejtuar qeverisë Kurti. Në shkrimin e tij të shkurtër, ai ka bërë disa pretendime të çuditshme dhe as pak politikisht korrekte. Së pari, ai ka pretenduar se ambasadorët janë miqë të Kosovës sa për të dëmtuar Kosovën. E dyta, ai e ka thelluar interpretimin e tij të çuditshëm, duke shkruar se ambasadorët po e marrin popullin e Kosovës për budall. E treta, ai ka quajtur ambasadorët të pa fytyrë, teksa shkroi se shqiptarët po i kthehen mendimit se diplomatët janë të tillë. Hoxha gjithashtu ka goditur me emër dhe ambasadorin e Gjermanisë në Kosovë, duke shkruar se ai nuk di ç'të thot. Ai dhe ata vetë po e ndjekin politikën e lajçakut, dhënien e veriut të Kosovës Serbisë, por dhe këtë gabim të tyre duan ta faturojnë në kurisë të Kosovës dhe jo si paftësi dhe padrejtësi e tyre, ka shkruar Elvis Hoxha. Presidenti e Komitetit Serb të Helsinkit, Sonja Biserko, tha në një intervist se krijimi i asociacionit në veri të Kosovës do të ishte i rrezikshëm. Sipas saj, kjo do të krijonte një lider të rrezikshëm për Ballkanin, ndryshe nga ç'po ndodh në të gjithë vendet e tjera me minoritete serbe. Kjo pjesë do të kishte liderin e saj serb. Krijimi i asociacionit të veri të Kosovës do të krijonte një lider që do të ishte kryetari i serbëve të Kosovës. Do të zhbënte komplet kuptimin e këtij asociacioni. Sidoqoftë, lejimi i shteteve etnike do të ketë pasoja, jo vetëm për rajonin, por dhe për shumë vende të tjera që kanë minoritete, deklaroi Biserko duke shtuar. Nëse hiqet dorë nga përpjekjet për të ndaluar krijimin e një asociacioni me kompetenca ekzekutive, atëherë do të humbasin edhe ato prioritete që ka Bashkimi Evropian për të gjetur një zgjidhje të negociuar.
Ministria Gjermane e Punëve të Jashtme, Anabela Borbuk, u ka bërthirje qeverisë Kosovës dhe Serbisë që të depërshkallëzojnë situatën e krijuar kohët e fundit në zonën kufitare midis dy vendeve. Ne kërkojmë që të dy palët të bëjnë menjëherë çështë e mundur për të qetësuar situatën, tha ajo në kuadër të një takimi me homologun e saj nga Bosnia-Hercegovina. Një nga hapat e para është lirimi menjëhershëm i policëve nga Kosova, tha Borbuk, duke shtuar se nuk është një detyrim ndaj Brukselit apo Berlinit, por ndaj njerëzve në të dy vendet. Të njëjtën policia e Kosovës njoftoi se tre pjesëtar të saj ishin rrëmbyer nga autoritetet e Serbisë brenda territorit Kosovës, në afërsit kufirit Kosovë-Serbi. Lirimin e menjëhershëm të policëve e kanë kërkuar më parë edhe përfaqësues të Bashkimit Evropian dhe vendeve të Quintit.